Merasti në 102 të para të qeverisë së re, Ministri i Politikës Sociale, Demografisë dhe Rinis Fatmir Limani ka prezantuar projektet e realizuara dhe ata që do t'i bëjnë në vazhdim, ku si pas Limanit 100 ditë nuk janë shumë, por gjatë kësaj periude kanë bërë ndryshimet e rëndësishme që kanë përmirësuar jetën e qytetarve. Limani rikujtoi se çështja e parë për zgjidhje ishin pensionistët, ku rreth 340.000 pensionistë më 1 tetor kanë marrë 2500 denar pensione më të larta, kurse më 1 prill do të marrin edhe më shumë. Gjithashtu ajo referua mbështetjes për të rinjet dhe komunat, investime në kopshte, qendra për persona me aftësi të kufizuara dhe projekte të tjera. Qeveria siguroi 250 milion euro për investime kapitale për komunat. Kanë arritur 357 projekte nga rreth 80 komuna. Disa prej tyre janë edhe për kopshte fëmijës dhe qendra në fushën e mbrojtjes sociale. Në 100 ditët e kaluara, kemi vënë gur themelin në dy kopshte të reja në komunën e Butelit, ku investimi ka vlerën prej 100 milion denar dhe në komunën e Gazibabës në vend banimin Trubare vlera investimit është 90 milion denar. Segment tjetër i rëndësishëm në këtë çështje është edhe demografia, theksoi Limani. Dhe për këtë ai tha se plani i demografisë parashikon masa për nxitjen e linçmërisë dhe mbështetjes për fëmijët e posalindur dhe prindërve të tyre. Respektivisht, rritjen e mbështetjes së njëhershme financiare për fëmijën e parë dhe të dytë, si dhe ndihmën e njëhershme financiare për fëmijën e tretë, e kështu me radhë. Po ashtu në këtë drejtim do të sigurojmë mbështetje financiare për nënat që janë kthyer pas përfundimit të pushimit të lehonis, procedur in vitro me mundësi që çdo grua të marrë nga 6 inseminime falas. Përveç këtyre, prezantoi edhe shumë projekte të realizuara, ndërsa tha se nuk do të përfundojnë me kaq, mirë po do të vazhdojnë edhe me projekte të tjera në të ardhmen.